Këtë ngjarje që diku nga mesi i gushtit ka marrë vëmendjen e publikut pasi u përhap gjërësisht në për mediat online. Në fakt me interes ka rreth 2 vjet që ndjekim rrjedhjen e informacionit. Dhe në rast të do ndiqim me interes të gjithë subjektet të cilat janë të ngarkuara me ligj të konstatojnë shkeljet, nuk do kishim patronazhist, nuk do kishim rrjedhje të dhënash nga sistemet e tjera të informacionit, nuk do kishim backupet e famshme të Albanias, nuk do kishim shumë sulme të tjera. Dhe duket se kjo është qeshia mbi tort. U fol që Timsi nuk është prekur, nuk është prekur në kohën e sulmit të madh të iranianëve. Dhe në rast se do ishte seriozisht angazhimi i faktit që kemi të bëjmë me një sulm terrorist, e kemi përmendur disa herë që në atë kohë është një sulm terrorist i cili do duhej patjetër të hetojë nga spaku, sa do ishte shumë thjesht, në rast se do ishim marrë seriozisht të tërë hetimet e mëparshme, si për patronazhistët, si për sulmin e iranianëve, sa do ishte shumë e thjesht nga ana e prokurorisë posaçme të kishte, po themi, një aneks të këtij sulmi ose të kësaj vjedhje ose të kësaj ndërhyrje të paligjshme, se nuk dim si ta quajmë tani në fillim të hetimeve. Për këtë arsye, mendoj që faktet penale të cilat do të hetoheshin që në fillim dhe nuk do të tejkaloheshin dhe nuk do të shiheshin me relativizimin e mundshëm që i bën majoranca, si patronazhistëve, si nxjerrjes së dhënave të pagave, si sulmeve të iranianëve që më në fund e pranuan që ishte sulmi, këtë ishte sulmi andej, ndërkohë të gjithë specialistët thoshin kemi të bëjmë një sulm terrorist, sot nuk do ishim në këtë situatë. Por sot situata është deri në fund dosjeve të tilla dhe kanë fjalën për të gjithë këto që i kanë paraprirë, le të themi, skandalit të Timsit që ne po diskutojmë. Shikoj, do të kuptojmë një gjë që ne në momentin që kryhet një hetim, pavarësisht nga prokuroria ku ndodhet, nga prokuroria e juridiksionit përgjithshëm apo prokurorinë e posaçme, për publikun duhet kuptuar që prokuroria e posaçme ka tjetër vepër penale, prokuroria e juridiksionit përgjithshëm ka një grup tjetër vepër të tjera veprash penale. Por e rëndësishme është të kuptojmë që prokurori nuk është specialist i IT-s. Prokurori do asistohet nga ekspertët më të mirë që do të zgjidhen nga vetë prokurori apo nga grupi hetimor për të realizuar nxjerrjen e gjithë atyre pikpyetjeve që dhe zoti Dervishi tha dhe gjithë ato pikpyetje që janë ngritur. Prokurori është drejtues, ndërkohë që amerikanët kanë afruar ndihmë, se futet këtu. Prokurori është drejtues i hetimit dhe në sistemin Teams, duke patur konsiderat faktin që edhe kolegët e përmendën, për shumë vite më parë sistemi Teams është ngritur nga AI-ja nga amerikanët. Menaxhohet nga AI-ja nga amerikanët, menaxhohet në çdo moment nga amerikanët, është shumë e thjeshtë të kërkosh asistencën teknike për të kuptuar ndërhyrjet e palishme ose për të thënë ndërhyrjet e paautorizuara që më pas do i vlerësoj prokurori në bazë të ligjit janë të palishme apo jo, për të realizuar faktin e një ekspertimi të plot për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Për opinionin publik duhet të them diçka. Në rast se ka ndodhur ky eksportim dhe në rast se ka ndodhur ky kopim, ne jemi në situatë më të vështirë të mundshme të organeve ligjore zbatuese mbi pronsinë të dhënave. Apo ndoshta dhe manipulimin e dhënave. Sanuar siguria kombëtare. Njoftimi i ambasadës amerikane që është shumë diplomatik. Thoshte të dhëna sensitive, të dhëna sensitive për identitetet e personave. Duhet të kuptojmë një gjë. Të dhënat e Timsit janë truri, është kartoteka kryesore pas me Meksit e policisë kriminale dhe policisë së shtetit në përgjithësi. Aq fanatik dhe xheloz janë ata që kanë krijuar Timsin, sa nuk mundet të bashkunojnë dot edhe me rajonin për sa i përket këtyre pikave të përbashkëta të kalimit, sepse në rast se do bashkunosh me rajonin, duhet të inkorporosh dhe Timsin në, për, po themi, me Maqedoninë, me Malezi apo me Kosovën, dhe kjo gjë nuk është realizuar sepse ka të dhëna jo sensitive, po dhëna që rrezikojnë. Rreziku është policie rrezikojnë qytetar të thjeshtë dhe paralajmërojnë kriminalët për të kuptuar se çfarë po ndodh me ata. Të dhënat që ka Timsi janë shumë të mëdha dhe janë jo vetëm për sigurinë kombëtare, janë për destabilitetin e sigurisë sociale në përgjithësi. Reagimet e drejtuesve politik, si të Ministrisë së Brendshme, apo dhe të qeverisë dhe të majorancës, janë reagime elementare të cilat një gazetar automatikisht i hedh poshtë. Në rast se nuk ka asnjë ndërhyrje të tillë, pse ka çështje penale? Kjo është aja e logjikës më të thjeshtë. Në rast se do të mbulohesh me gishtin është tjetër situatë pasaj. Por unë po them që ndërhyrja në Teams do duhet të shkohet dërë në fund një hetimin të tim më në fund në Shqipëri, se kemi 3 vite që flasim për një. E ngriti pak Karamuço, a duhet të shkohet spakut?
si pas jush, që në, e njihni shumë mirë organin e akuzës, unë e ceka pak më parë, dhe që në një farë mënyre, e ceka pak më parë, këtu nuk është çështje e kemi pasur dhe institucionit ata. Jo, kemi pasur dhe precedente hetimit të dosjeve. Të marrësh ekspertët më të mirë në Republikën e Shqipërisë sot dhe në mund të marrësh ekspertët më të mirë, jo vetëm në Shqipëri, por kudo, ekspertët më të mirë të IT-së. Domethënë, nuk është çështje e cilësisë së prokurorit apo e aftësive të prokurorit apo e menaxhimit të kapaciteteve njerëzore të prokurorit. Është çështje e ekspertëve dhe prokurori ka shumë të thjeshtë, drejton hetimin. Prokuroria e juridiksionit përgjithshëm Tiranës, e rëndësishme është sa e zonja dhe sa intuit do ketë të gjej ekspertët më të mirë të IT-së për të përcaktuar nivelin e ndërhyrjes dhe formën e ndërhyrjes. Mos harrojmë këtu që këta gjithmonë në krah do kemi partneritetin e SBA-s, sepse Teamsi është krijesë e tyre dhe ata do e mbajnë gjallë me atë.